Adelina, si fëmi, mu i me qujtë ka qenë shumë ndrojtur. Dëshira ka pasë shumë, po mundësi ndoshta më pak, se koha që shka qenë dhe andaj ku lufte, s'kemi mujtë ashtu me realizu atë që ka kemi dashtë, po ndere me tash mirë. Ka qenë kryesisht fakulteti, edhe ato një vetën që shikon po një juriste, po në atë kohë nuk ishte mundësia dhe kështu që mandej nuk e poshtë të arsyshme që mas disa viteve të kry. Moshe 20 vjeqare, ku dhe ju mbo në anë, pa i bo, dhe më thonë 21 vjetë. Dy vajza, një djallë, ndjenë shumë e mirë. Po, moshës 20 deri në 30 janë përkushtu vetëm për fëmijët. Moment shumë i mirë, plot dashni, një ndjenjë e veçantë, Katrina, po Katrina është vajza e madhe, sot i ka 23 vite. Edhe ashtu zotë në gjithmonë ja kom kërku që me qenë vajzë fëmija i parë. Dy vajza dhe një djallë. Po sfidat kryesisht të e njësë me Katrinën prapë që ka qenë kohë lufte, Katrina i ka pasë vetëm 2 javë, sa knaqësi, po edhe sprovat ndryshme. Mandej s'kishe mundësi edhe me pas kujdes ndaj vetës edhe ndaj fëmijët aqë sa duhet. E një kësisht s'kan mujtë edhe mu përjetu ato gjana që shpërjetohen thjesht mi ndje mirë. Se kemi diskutu asë njëherë, për kundra zi, ajo është gëzu edhe ma shumë, une ja kom kërku Zotit me një fjallë, kështu që s'kan diku të na, aqë sa o kujdes për ta, gjatë kur ka qenë punë, normal, kur o konë shpe, zakonisht e dytë bashkë. Po kryesisht, edhe prindrit i kom pasë shpesha për vetës, motrën, më më thonë. Po kryesisht krejtë më kanë ndihmu ka pak, po edhe vetë si më dalë. Ndjehem shumë mirë, pas asoj që e cika në fillim, që do më thonë, Andra e me konë si juriste, ose... Ishën prapë në pyqen moshën 30 vjeqare me registru një fakultet, ose me hi me registru thjesht shkollë për frizer. Edhe zgjodha këto. Ishtë diçka që kishtë boj me të bukren, me të ndrejt, ishtë mosha paka shumë që une prapu dashke kujdesi për fëmin. Edhe dy vite e kryta, dhe më thonë, mbajta trajnime vazhdimisht si një formë fakultetit dhe kjo. Mirë, kështu që punoj gati që 12 vite, këtë profesion, që 6 vite e konë biznesin tim, mirë po ecë, jo keqë. Po qëllimi im ka qenë gjithë dëherë me provu thjesht një femën, sa është e zoja me bo vetë diqka. Jo veç burri, po dhe shumica tjërët ka ndodhë që jo me të ndalu, po thjesht me të japë një mos pëlqem, mos reziko, ose si kur thjesht, po une, kom thonë, du me provu, qka është në gjendje me bo një njëri, ose një femën, ose qërdo vetë. Edhe kom realizu, kështu që ajo ka qenë edhe qëllimi im që s'jonal as njëherë. Mirë e kom pranu, falë Zotit. Mirë për, mësë më thonë, më ka lecu kur e kom marrë vesh. Se dy vite ma hiret, kom pas disa simptoma që nuk më isha me dit as vetë, as mjekët, kom shume e randa e periud, dy vite. Edhe në momentin kur e kom marrë vesh, jam lecu se thjesht kom thonë prapë s'ndalna edhe vazhdoj. Qka do të vjen, vjen, edhe ecim tutje. Kështu që mirë, ta shu bohen gati dy vite që jam diagnostifiku, dhe më thonë, me së mirë po shkon. Me fillim, pyetja që e kom po vetës e konë, s'ko me ndu, mës me gënyu për asnjë. Ndoshta dhe që ajo kom forca për mbrena që une, në atë moment e kom me ndu vetëm vetën. Edhe kom thonë, falimderit Zotit, ma dha mundësin edhe një herë me bo për vetën diqka. E kom me ndu thjesht, qësh muj me po vetën pasyrë kur binë flëkt, që ajë sanit, dëmë thonë, është diqka që ka është maje, gjoja maje thjesht, nëse e donë vetën ki me dashtë edhe pa flëkt, kështu që jo ka në diqka, se ajo me e thjeshtë që jam ka shku mendit, tjirat, gjitha i kom me ndu. Pastaj ka posë edhe tjera gjona që kom me ndu që shë pranojnë fëmija, burri, rrethi, burri fëmija më kam përkra shumë, edhe gjithë kohën i kom posë pas vetës. Ndo shta rrethi familjar tjirë, pak jo një dhe ma keqë, ose diqka, po
përpos ati personin që ta cika që ja kam shej. Me burrin kam qenë kur kam marrë lajmin, në tonë drejtë është pak ma keqë ndështë a oni aj, e one i kom zonë edhe kurajë. Nuk besoj që ka mujtë me folë në atë momente, po e kom po që i kanë ndru ajo, po mja i kanë rrjedhë lëtë, edhe hequnëve që i kom thonë që une du me e stutje edhe që ka të vjen, vjen. Thjesht në kanë e përgaditun me mu balafaqu. Thjesht me thonë edhe fjallën kancer, kure ma ka thonë mjeku ma svari, nuk e kom marë që diçka e përfundume, kështu që asë sot nuk e mendoj ashtu. Emre në ka, edhe, si edhe mjek që e përsëritin shumë herë, emre është i keqë, por nuk është edhe smundja që ose une e kom pranuat, një përbal me të me një fjallë. Një në bajtë shumë, bahën edhe sëdë, po ndështë ta që në matë rritun e kuptojnë, më njopin kuraj e shpesh, kur më shojnë pa disponim, normal, me njëherë është pytja e parë, qka ki, pëse nuk buqesh. Procedura ka shku shumë shpejt, sa që unë me thonë drejt në vitin 2020, me 9 janar dikun, e kom marrë vesh, të më thonë qëfar kam, edhe me 13 janar veç kom hynë operacion. Është kryo operimi me sukses, të më thonë, edhe në shkurt kom fillu me kemioterapi. Deri në maj 2021, të më thonë kom pasë vazhdimisht, edhe një loj terapie tjetër që ka qenë, po aty kam përfundu, dhe më thonë një vjetë trajtim uj me qujtë që ka pasë. E që një vjetë e tutje jam pat trajtim, dhe më thonë një kësorë, jam me kontrolat shpeshta, regullta, po s'ka pasë nevoj diqka, e kom kryu në shkopë. Edhe pse kontrolat vazhdimisht, ma heret i kom pasë këtu, thjesht i jo për arsye, po ma imponun që është me bo një vizitë edhe atje mjeku, si më ka pa, me sy ose me dorë, kër e ka prej katë pjesë, më ka të regu që ka janë. Heq pa eho, heq pa... E këtu dy vjetë, dhe më thonë regullisht, para diagnozës, kom qane për mjekë, por nuk kanë mujtë me gjetë. Nuk i fajsoj edhe mjekë dhe rediku, sepse është ndoshta shumë e fështirë, me sa e kom tash që shë kuptoj, o shumë e fështirë edhe mu gjindë me ku, ose edhe mu pa, për mes ehove se rezonancave që shbohën. E kur kam shku në shku, pa atëherë o konë vetëm një fazë që është dashtë me intervenu. Jo, ka pas metastazë, dhe më thonë 2 vite, po kanceri ka dali stadit 2, edhe i lojit G3 i bjën, dhe më thonë që është i lojit agresiv, mjekët e parashojnë që 5 vite janë rëziku pak maj lartë, më rikëthy i prapë, e pas 5 viteve ullet rëziku për rikëthem. Unë mendoj shumë që aty ka të bëj ma shumë edhe organizmi. Pak në shtadhe nuk është mirë zëherë me pas këngullje, po unë pomeroj që ajo është që nëse ti do me qitë një hap, ose nuk mund është pa i thonë vetës hec, ose shko. Jo, mund dalë ju. Për me thonë nuk po moj, ju. Dhimbje, pa gjumësi, natë pa gjumë, kuptohet dhimbje, të lasha ato që i ka qdo njëri, që i kom pa dhe shumë tjerë, jo veqonë. E shumë femna tjera, për atë arsye dhe kësha bose si apel me thonë, ju me mbajt fshetë që shë mbajmë shumice e femnave të na, ajo është shumë e keqë mas pari për vetën tonë, e dyta edhe me luftu, ndryshe e luftonë kur ti përbalësh edhe i përbalme me gjona tjerat për diqmeri dhe i thjesht me jetu normalisht. Po ashtu, të unë i spesaj se nga gjithë dhe qështë dhe t'jemi, mirë, keqë, dëbtë, të pljotë, gjithë dhe herë ka ka pa kritika, edhe gjatë së fundjes ndërshë da ka pas, nga i diqka ose, po në nuk e kom fshej, ajo e mira që o konë është që unë jem dalë gjithë dhe herë, edhe se kom po pak dikon që po brengoset, edhe me ditë unë i kom të regu vetë, po jo, kërës është fjallë të mira, jo diqka, ashtu që më të prej ka që thellë se, unë sot e kuptoj ndryshe një njëri që shkon përjetu vetë, sot unë e kuptoj dikon që shka përjetu, dhe jam gjendje mi ndihmun që ose thjesht më ngrit morali ajo që ka kem nevoj se cili. Kemioterapia është e ranë pak në organizim, ajo vrejhet kër injektohet, ajo zakonisht është marrë në formë me infuzionet ndryshme. Jona gjitha to mundimet, së mund shme thonë që e 100% vetë vetja, më ndë i ka vjelje, ka së mund është edhe me hangërti, ashtu sa
ajo të një mandej që thashtë dhe i kryon ato pagjumësit, dhimbjet, komplet në rronë organizmi me një fjallë, nuk është në kontrolën e, si po është në kontrolën e injekciona, vëse që shme me qujt i laqeve. Ajo konë fix 2 javë, ashtu edhe që shë pas figu mjeku. Për një moment, kur kanë fillu me ra, është konë pak e si kletëshme, ashtu. Po, ajo, rënja e flokut për shamull, unë komendu që bjenë si kur binë për një herë, po ju, ajo, gradualisht, si kur binë flokë normalisht kështu. Edhe ju kanë dorë 2 javë tjera, që me ra, komplet floku, po, unë, kur është bo mas një javë, veç që i kom, se çdo gjë, edhe pse smundja ish, thjesht kisha qef me kështyrë, qysh po, thjesht ka po ndodhë. Çdo moment dhe isha me përjetu, edhe pse ishin të këshia, ndërsa, i opa kove i tës një javë, edhe i hika normal, po para pasyres më duk vetja ma e bukur ndërsa edhe se për para. Vajza ma dhe mi ka hikë, ndërsa në që edhe punoj me flëkë, nuk e di që ka përjetu, ndërsa ka hikë një moment se kom po, po në thjesht që në majtë. Gjallë është 15 vite, ati më thonë drejt, ka pas momente që e kom vrequn një, ndërsa edhe ma keqë, i kom ikë edhe vetë me disa gjona, se nuk është vetëm edhe floku, këto ndërsa edhe me cekë, sa për shumë të tonë, ma shumë ka pengu vetula, qërpiku kërë kanë rrasë, ta man të epke atë formën e kafkës njëri u ta man që shështë, e ajo të bojke pak mu doke dhe ma ta man që i me smundje. Ka pas momente kër i kom në gjyro, si kom regullu, mësë mu doke thjesht keq para tyne. Nuk i kom brejt diska kështu shumë që po më nëjë përbalë me i në bajtë. Si fmi, jë më konë tipë shumë i mbyllun edhe kom pas shumë probleme qajtë. Edhe diri në një moshë ati. Sot gëzohëm që mujtë edhe me qesh edhe me qajtë kur është, kur i vjenë për organizmit, pëse jo? Sot isha shumë normale. E nga njerë më duke të vetja që më konë tipër e fort, edhe i konë bajtë gjonat shumë rena, nuk ja vlenë. Thjeshtë busqesht kur busqeshtet, qajtë kur qajtë edhe jemi okej. Paza me rëndë, mujtë të thonë dikun kimioterapia e 8, që i ka ra dikun në shkurt është marë e para, dikun 7-orë, 8-orë, ka qenë pak ma e rënë, ose organizmi ish edhe e fundit edhe është sikur kur u ngarku. Aty pak e kom vrejt vetën, që u dashke edhe ma shumë e pushu. Gjatë periudhës me terapi, për kundra ze, kom shtu peshë. Kom pas dikun edhe 17 kg atë e për se tashë, e që një vjetë kënej u shihem shëndet që normal prej fillimit, atëherë po jo mundu që dhe me majt një peshë stabile, edhe vetë së mundja kërkon ashtu, ndë i shëqeri nuk konsumohet, jë ndo gjana që kur i heken trupit, atëherë vetë vetë ju bjen peshë, po menoj peshë me shëndetshme, është sëdë se sa dikur ma heret. Te kuna nuk është hekë komplet gjokësit, dhe më thonë është hekë 30% e gjokësit. Është qepur aqë mirë, sa që dhe mjeku këtu, është befasu sa bukur e kam punu, nuk më bëjnë gona së pak. Më kujtonë veç forcë. Edhe më thotë knaqë u jetë. Më më thonë ma herët, kom pas komplekse ma shumë, se sa pas operimit. Tash nuk kom komplekse, edhe që dhe më thonë gjithë gjo ka bo me ndryshu mendim të kone. Edhe kom kuptu që mendja, mendime tona, të bojnë me pa vetën me një sy tjetër. Motra, vëllau për shambull. Ata po, ma pështim karda t'yne, po se jo një edhe ma kesh gjithë kohën, ata sërë që kom komuniku me ta, ma kesh që në ndia ta se sa one. Edhe pse shumë herja u kom përsëri që unë jam mirë, pse jo, po jo, dikush tjetër jo. Kretë kemi ashtu. Njerë që na mungojnë, për shambull baba nuk e kam. Nësaherë që jëmë di keqë nështë edhe e komendu fjallët e ti. Zdoherë të ka këshilu, të ka e forës, të ka uzu me icë për para. Kështu që besoj që të rashgoj shumë gaj edhe mënyrën që shqyshe e kom të i kalu këtë situatë. Po, në që se ishte, ma mërmendja që ma fështire kështë përbaluaj. Nështë të prapë për thëmë kur jëmë shëru plëtsishtë. Prapë së kësha da është asë ma të pakten, se edhe mamit të e dinë që une ja konë pëshej, edhe mamit sëtë nuk e dinë.
thjesht nuk kom dashur mi pa lët në sy. Është nën e kuptoj, edhe pse anën tjetër unë fëmijën e mi kom ba mundi kes, ndoshta apo na jemi rrit në periudhë ndryshe, e fëmija më sot rritet një periudhë tjetër që e kupton çdo gjë, lexon për atë sëmundje, pra se thjesht nëna e sëmundjen e kancerit e merr si përfundim, edhe nuk mundesh ti, edhe nëse i tregon sharoja sa dush, edhe pse prapo është nën, kështu që kom mendu që më e mirë është mos me ditë. Jo let, që nështë ta kjo ka qenë me e fështirë, nështë ta dhe sa vetë smundja mu përbalë, sa herë që jemi taku, kom vendosë për ikë, si zakonisht, kur jem kom pa flëkë, je plëcu pak se nona të vrejnë, nëse së vrejnë asë kush, jem plëcu po poha ma shumë, po pushoj ma shumë, edhe pse ajo ka ditë për operim, po e ka ditë thjeshtë i kom hek një gjandër, në nësqetullë dhe jo manej, jo që ka të bëj me kancer as pak. Po shumë herë ato ndryshimet nështë ta që të onë e unë kanë her pas here, ajo nështë ta ka bo pytje, po familjartë, se për me anë dhe motra, fëmijat, gjithë kohën ka nejtë rëthmeje që mësë me vrejta jo diqka dhe tiri erdhë koha, dikur u rritën pak flëkt edhe thash mamë përdu mi prej flëkt, se edhe flëkun të ema jo e ka pik dëbt. Unë gjithë i kam bajt flëkt e gjata edhe nuk ka qef mi prej. U rritën edhe i thash mamë, thash përdu mi prej flëkt. Okej, dikur tha, bëbën qka dush, ti punon me to, ti e din qka. Thash është në trend edhe thjesht dhe isha me ashti në qef, se nuk i dënë. Mandej, kur dola, i paske prej, tha ani. Veç ti e din ta që mu më pëlqen, tha me flëkt gjata. Po, në vitin 2020, që ishe dhe pandemi, më të ndrejt, ma rallë kom kontaktu me të. Një herë në mujtë, për mësë më thonë të shta dhe ma thjeshtë mi i kasaj qka one isha keqë dhe mësë më mujtë me vrejt diqka. Më ndoj më shpesh, po jo, për fatë nuk ka mujtë dheri tash me kuptu. Po mësu edhe ajo që pëthëm prapë me kitë kohën e pandemisë që rrishim se cili edhe ke shumë e mirë për disa gjana, kështu që nuk insistej ke shumë. Tu një spreja soj që thash i kom kry edhe në shkup, normal ajo, dihet privat, asi, po veç operimin i kom kry në shkup, edhe kimioterapin e parë. Më ndej, në 2020-ën, në marës ju në byllë kufit, unë më nuk kom mujtë me shku në trajtim atje, ju më kyshë në QKUK në onkologi, me një mjek shumë të mirë, që edhe sot kujdeset për mu, edhe kom marë trajtim, do më thonë, gjitha 3 javë, gjitha 21 dit, pa kur farë problemi. Se gjitha herë ka qenë ajo që une mos po mungojnë i lachet, edhe ato nuk do isha, do më thonë, me ndërprej, ose po mirë ka shku gjitha gjo, pa mbërësisht rëthonave, trajtimi ka qenë shumë nivel. Ka paracit, po me një fjallë, sa i përket, do më thonë, operimit e gjonave tjera, unë kom arrit mi mbulu ato shpenzimet. Më ndej këto terapit, kërë jënë marë në spital, këto jënë normal papages, thjesht ka është dasht me ble, është ka ndiqka një ilaq shumë pak ose heq. Ato dy mujt e para, ka qenë pak ma fështirë, më ndej dy mujt veqira që unë bëllëm komplet, kështu që shkun, dhe më thonë 3-4 mujt i bike, më ndej e kanë vajt dy vajzat, kuptohet, së nësë kom mujt në atë periull me punu, në shkollë, në fakultet, normal, edhe në punë. E kemi majtë ashtu, ka pas punë pak ma qetë, kuptohet, që kanë mujtë edhe ato, e kanë pas mundësin mu kyqë, po mirë ka ecë. Të ardhunat, jënë ka normal ma të vogla, kuptohet, edhe lina menon shumë me punu, edhe mësë mundalë, asë një herë. Në të shtë edhe e më ka bo pak që gjithë dhe gjodë, më thonë, edhe një e keqë që kur vjen me të mirat, po unë prapsej, për këtë punës nuk besej që ndalem. Thjesht punën e shohë gjithë shka për një njëri. Kancerit gjirit jënë shumë të shpesht të kove të fundit. Edhe onë e një kohë, kër i kom po njerëzit me kancer, veç i kom shikua ashtë thjesht, edhe kom thonë, a thu, qësh e përjetën? Po sëtë kër i kom përjetu edhe vetë, e di që ka do më thonë. Por mu nuk ka qënë problem, mu shprejt e njerëzit edhe a femna ka plët që i kanë shri, edhe ju themë, edhe sëd, këtë është nuk dojnë, edhe unë nuk e shë, okej, atë.
kam raste plot, kam edhe që kam kontakte edhe përpos jo punës, dhe më thonë, edhe her pas her, edhe nëse unë vetë jam për momentit të unike, që mundohna mja hike dhe mja pëshila, me këshilu që ka, nuk ja pritej me punu në drejtim. Me ata që ka di, çdo herë kuptohet se prap thash çdo organizëm e pranon jo njëjtë. Nuk jam ndalë asnjë moment. Sa që dhe kanë herë i kam bërë pyetje vetes, mos po e teproj lodhëm, asi po nuk jam ndalë. Në punë, shpi, kam ndalë, kam ecë, që janë ma herët unë as me ecë, për shumës kam ndalë, kështu që levizi, nuk rria asnjë herë një vend. Po në shtanë mendje, jo, ta mama ashtu sakt, si kur ta shkru ndikush, po ka marrë komente që jëm ni, më kanë bërë shumë të fort. Femra, kërësti shoqe, kolege, po, ka marrë komente që më kanë përkras të herë. Thjesht, edhe rrjetet sociale mu i më thonë që unë jëmë ajo që i përdori dhe ma shumë prej rastit, në pëthonë, të smundjes. Një shambull veç sa me mujtë me luftu edhe tjirat. Po kryesisht ka që më shkujnë shpesh për shamu, po na motivoni, je motivu se për neve, na ndrej që ditën, është diçka që ase edhe ajo thjesht më bënë edhe mu mirë, a mas njëherë nuk e qes diçka ose shkruj diçka nëse nuk ndjehem më dëvërtit ashtu. Jo, veç për dikon, po thjesht për vete, po me po edhe me marë si shambull. Ka pas që ju në falendëru ma sa nej. Ka pasë edhe prej atyne që kanë thonë qësh po mundësh, a je qështu, apo veç thjesht po qetë, jo, ajo është konë thjesht diçka që ka unë e ko mujtë me bo. Po është shumë normale, ishtë dashtë me dalë, thjesht është normale, është smundje që nuk, si gjithë smundjet, nuk është që të bëndi, që ka për kundra zionet, thash njëhem edhe ma mirë se për para. Edhe është diçka që nuk ishtë dashtë me fshej. Po mjekët kryesisht po. Po, mjekëtë më kanë trajtu shumë mirë, që dëherë në kanë folë në atë formën që thjeshtë si kur menajt mjekëtë veç edhe janë si psikologë, kuptohet. Po, që dëherë kemi pasë, po dhe mjeku si mjekë kur të ka pa që ti po dënë me luftu. Normal që me një fjallë edhe të ka e për ajo. Po, ajo ka rëllë të madhë mjeku, kuptohet, vetë pacienti, po mjeku ka një rëllë të madhë edhe kështilat e ti. Në faktu në e kombajt vetën edhe atë për judh, e kombajt e më kujdes për dukjen me një fjallë. Sa që ka njëherë edhe perika e morat në gjajshme si kur flëkt që i kësha pas ma heret për arsye që puna mami të zdoherë. Po, jëmë pregullu pak, asë njëherë nuk jëmë shku, po jo edhe me të prunat, ose unë zdoherë isha në mesin e njerëzve që ishin me terapi. I ka posë rastë kërë dhe ma kanë bo, për shumë dhe infirmirët a je medikan, apo je për vete. Se, po thjeshtë unë ato e këmë bo për disponimin të amë që mësë me mendu që jëmë të mërë diçka thjeshtë me hi, me dalë, me krypunë dhe me mundi mirë. Dy vjetë sfidi kanë posë dhe ata, për shdo herë me kujdes të madhë. Ndërisa dhe vajza e motrës është shumë e vogël, kur ka rritë edhe e si fmi, 8 vjetë do të të me më shefë edhe sot ka kujdes. Njën kujdes shumica, do më thonë, që i bjenë edhe tjertë për mu. Për me ti kalu, ndërsa i shkon e letë, ma e letë për mu nëse kësha najtë me të e kësha pisedu gjithë kuhën. Po kërë e menojmë njërën tjetër, ndërsa dhe mami e si kur mami, për shumë që sët nuk e dinë edhe jetën me një formë tjetër edhe. Ajo prapi ka shqecimet, si shdo herë ma bënë ti e shmirë, për shumë, më thonë drejtë prej fillimit. Kërëse ko mendu që jëmë smutë. Dhe shta gabim, po e ko mendu ashtu. Thjesht e ko mendu si form e një sfid, një mision që mundet me pas një kutë saktume. Ose e ko më logarit shumë herburin edhe e ko më guz, i ko më thonë, përboj men që përshkoj në shtrinja një vjetë. Thjesht si një mision. Shdo herë është ajo frika. Kjo është një smutje që për shambull nuk i dijet as një herë, për që ta është edhe kërkohet ma te për kujdes ndaj vetës, si me ushqim normal, largë stresit, me përnuaj sa mundet njëri, me pas kujdes me gjana tjera dhe... Po sët këto i kam ma në kontrol se para një kohë. Punoj sa moj, për shambull, dal eci,
u shehe mirë, kështu që po menoj që diçka tjetër për një jetë më të shëndetshme nuk duhet. Nuk e mendoj në 100%, po edhe nëse kthehet, ka pas rast kur i kom thonë edhe mjekut, edhe nëse ndodh edhe kthehet prapë sëmundja, unë prapë jam gati më ballafaqu, kështu që thjesht nuk du me fshej. Se mjekët, kur i shohin analizat ose çdo gjë që bëhet çdo 3 muaj, në vazhdimësi i kemi kontrollat çdo 3 muaj që i bëjmë, nuk du me ma fshej, për shembull, dhe mos mi njoft vlerat e aty në... Unë jam gjendje prapë mu përballë, edhe nëse kthehet. Nuk e besoj se kryesisht iniciatorët e para kanë qenë ato që mos me mbyllune masi që jam operu. Edhe e kanë majtë, dhe më thonë, deri mes ditë në shkollë, prej shkollës kanë ardhë punë. Po është kanë edhe tjetra që ato nuk kanë mujtë mu kysë një 100% për shumë në punën, kur nuk jënë kanë komplet, dhe më thonë, taman me gjitha shërbimet mi kry. Po që këto 2 vjetë, dhe më thonë, edhe kanë punu, jënë shkollu, po edhe një kësisht edhe jënë trajnu me dhe më thonë, shërbimet që i bojmë në aty në punë. Thashtë edhe ma herët, mu lëtë nuk më ka pa kur kush për para. E kom pasë shumë problem. Po ma përmenje që po, hala jam. Po mendoj organizmi nuk e di sa e kish pranu, se jo mendja. Mendja prap kish mujt me qene njejtë. Veç organizmi të më dhonë. Sa është në gjendje mu përbal me terapit. Me lexoj më shumë tash se për para, në më dhonë. Po, të unë isë prej asaj që unë zdo herë vullneti ka qenë diçka me provu diçka të re, ose ajo dëshira me provu diçka të re, thjesht po thëmë edhe së mundje ne këmë këthyn atë formën e diçka pozitive me provu. Ndështë edhe që ajo ka bo që më mujtë edhe mi duru në disa gjana. O, më prej kështash, kisha bo shumë qka. Të unë isë prej ditës parë, kër operohen, me pas mundësit, edhe onë si biznesmene për shambull, ose femën që punëra e thjesht, kushtet e para që i duhe një femën, nësë kur delë pas operacionit, mundësia e para, edhe pse ndërshëta dhe ka, është edhe shoqata që i ofrën këtë gjana, po mune thjesht kësha bo vetë, si individ, edhe së kësha pas qef kur mu përmendë. Po ato jënë diçka që unë i kësha dashtë, edhe e komendu më ti, po endë nuk janë mundësit që me mujtë me mbulu një numër të madhe për shamë t'yre. Mundet, po kur e thëmë diçka pa tjetër atëherë unë e o e boj, o kështu që nuk përdu me thënë 100%, po si andër mundet me qenë se unë e thjeshtë, vetë kur e më operu e këm po qka vynë, qka duhet, qka si, po jim kanë një spital privat që jim kanë kushtet edhe thjeshtë jim pagu që ato kushte. Po t'u i pruvu vetë, t'u i këqyrë, t'u mendu qësh i bojnë tjerat, ose ku i marin tjerat që nuk i ka, për shambull. Po nevojat e para, për shambull, të unisë prej të mrenshmet ose brusat, qësh do mi thonë, gjyksore, qësh i thojnë, që është një qka që është, ndështë ta pytja e parë, se cila që mu mja bo vetës, qësh kemi mu vesh, mandej. Ka femna shumë që e kanë komplet tjekun gjoksin. Edhe pse unë mu i më thonë, pik dëbët e kam. E ajo është diçka shumë e qmushme nëse ti veshesh edhe është jënë protezat, jënë gjana që vendosën edhe... Ande ka tjera, jënë dorzat që jënë për kujdesin e durve, dhe më thonë që shkon gati përmi 6 muj, që duesh me majtë pa tjetër një dorz. E shumë gjana timta që dhëtë të shumë për ato momente. Edhe ato e kemi mëndu. Ka, dhe më thonë edhe njerës që vini prejnë, po i dërgojnë, të dërgojnë se unë edhe nuk e kom bo ato që ka dush me organizua, dush me ditë vendin ku po i merë, ku po, më thonë, gjithë dhe gjoshkon. Dushta pak edhe kjo koha që 2 vjetë që unë thjeshtë kom dasht pak me lanë vete me pushu. Se këto jënë gjona që, a klientët kur kanë ardhë, po, ja u kom prej edhe i kanë dërgu, jëmë një shumë mirë vetë, po dhe i shty, gjithë moment i shty, si do më zvojzat e reja, që nuk dojnë mi majtë lëk të gjata, pse jo? Një dytën t'i pe bëndi kanë me busqesh. Është shumë diçka e mirë. Në vazhdim, nuk i dijet, ndoshta edhe kjo është si opcion shumë i mirë. Po, s'pëdu me kanë edhe shumë parëgjikuse, po ndoshta edhe për para, ndoshta zburin
nuk e kom kuptuar sa duhet ose se kom vrejt sa edhe nëse ka bu diçka për mu ma heret për flas. Por në momentin që e mësmu e knej, ka pas te për kujdes. Kështu që po ma mërmendja në qofë se një qift edhe duhen edhe jetojnë me vite, ish dasht me pas kujdes. Për se cilin, është diçka nevojshme, është diçka që i duhet që ati personi me pas afer. Nuk po thëm e pas pa tjetër obligim, ose po duhet. Por në gjithë herë ju thëm, edhe gjithë herë ju flasë që është jo mendja me të shku që edhe mu shumë herë edhe burin pa thëmë për para. Veç me të shku mendja, me shku me boni vizit e mjeku. Edhe ajo është shumë, s'ka lidhje, s'ka të boj me të turë këtu. Si është s'ka të boj, dhe më thonë, me kujdes ndaj vetës. Është ceksi muaj, dhe më thonë, i kanceri gjoksit, po është mirë për çdo gjë me pas kujdes. Edhe ma herët. Kështu që është shumë normale. Thjesht, unë e quj kujdes ndaj vetës nëse ti shkon të mjeku edhe pa një shqetësim. Ata e din, fëmija sidomos, e din sa kam qef me arrit çdo gjë. E din sa me fort, sa duroj. Për atë arsye edhe ishti edhe sot, edhe ju, nuk i detyroj, thjesht ju them që çdo gjë që e provon, vetë ka tjetër formë, tjetër duhesh më rritë ndoshta edhe me disa gjëra dhe para kohe, po mëson. Kështu që çdo ditë, unë ju them mos u nalni, pavarësisht çka do të vjen, faleminderit tash është pak me ju thonë. Më kam përkra, edhe sot jam ku jam. Po kam mendu që ndështë dhe ajo, ka qenë pak ndales, për se cilën, por nuk është vrejt edhe shumë, se momentin që unë jam di mirë edhe kom nëjë gjithë kohën të busqesh, as ty nësë ju ka ndru disponimi, kështu që s'jemi ndalë as njëherë, as sot. Po më përgjësi, të gjithë kanë qenë ofër meje, edhe më kam përkra, kështu që ajo, ju falendruam çdo herë. Thashtu nisë prej familjarëve, ofër, po dhe rrethi, që çdo herë kam përkra dhe sot motivojnë dhe shta dhe ma shumë me fjallë të mira, thjeshtë.